شكر وامتنان لك مني، إنها لحظات شكر وامتنان لك مني. يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل وحسني، يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل وحسني، إنها لحظات شكر وامتنان لك مني، إنها لحظات شكر وامتنان لك مني. إنها لحظات شكر وامتنان لله. إن الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد. فلندرم الله نمضرور تبارك وتعالى كريوس انتون ذات جفسيس أذبيم صلوات ببيغمبير صلى الله عليه وسلم أذن بشوقتتي بسنك
dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekun dhe trasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj vëllezër musliman, njeriu në këtë dynja ka dalë me emanet, njeriu në këtë dynja ka ardhë me emanet, ka ardhë me përgjegjësi të shumta. Njeriu në këtë dynja ka bartur emanetin e Allahut te bareke ve teala mbi supet e tij. Njeriu si krijesë më e çmuar dhe më e privilegjuar ka bartur një përgjegjësi të cilën nuk kanë mundur ta bajnë krijesa tjera dhe nuk kanë qenë gjendje ta bartin atë, nga friga se mos nuk po e kryjnë atë përgjegjësi, atë amanet. Dhe njeriu e ka marrë dhe si i till e ka për detyrë këtë amanet të cilin e ka marrë me qua në vend deri në fund. Amaneti përmbledh rreth saj çdo përgjegjësi që e mban njeriu nga feja apo punët e dynjas, nga veprat apo nga fjalët. Amaneti është prej cilësive të larta të moralit, është shtyllë prej shtyllave të forta të islamit, farz prej farzëve të Allahut Azza wa Jall, është shkak i fort i përparimit të popullit, të ati populli me emrin Allahut që e ka këtë emanet, është një karakter i lartë i një shoqërie cila cilësohet me kryerjen e emaneteve, është një nevojë e domosdoshme shoqërore dhe sociale për të ecur shoqëria drejt përpara. Pra është farz prej farzeve të mëdha të cilat i ka bartur muslimani, e për të cilat ka urdhruar Allahu i marrëdhruar në Kur'an. Thët Allahu Azza wa Jall, inna Allahe ye'murukum an tu'addul emanati ila ahliha. Allahu ju urdhron juve, ju njerëz, që amanetet e juaja tua qani njerëzve në vend, atyre të cilat meritojnë. Amaneti është rrugë shpëtimit. Allahu i madhruar e ka bërë shkak për të futur në gjenet dhe ka cilësuar me të rëbët e ti të shpëtuar. Thëtë Allahu të bareke wa ta'ala, qad aflahal mu'minun, kanë shpëtuar besimtarët. Pastaj numëran cilësi të ndryshme me të cilat përshkruhen këta besimtar, deri sa thëtë Allahu Azza wa Jall, والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ذات تسلت أمانيتت أتيري تشوين فند ذات تسلت إروين كوهت أنماز وذا فال نماز مكوه أتا janë trashëgimtarët e xhenetit Firdaws, ata në të do të jenë për gjithmonë. Amaneti është shenjë e imanit e besimit të besimtarit. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ela ukhbirukum bil mu'min, a mos ju informoj, a mos ju tregoj se cili është mu'mini besimtari? Men eminehu nasu ala emualihim wa anfusihim, besimtari sinqert është ai të cilin e kanë njerëzit bes në pasurin e tyre dhe në vetveten e tyre. Pra ja basojnë, ja besojnë emanetet ati njeriu, çfarë do amanetet qofshin, në pasuri qoftë edhe në jetrat e tyre. Bile pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka bërë emanetin dhe imanin, besimin, dy cilësi të pandara
që nëse humbë e para, si rezultat i kësaj largohet apo shmanget edhe dyta, ka thonë alejhi salatu wa salam, la iman limen la emanetele, nuk ka iman, ai cili nuk ka amanet ente, wala din limen la ahdele, dhe nuk ka din, nuk ka fe, ai cili nuk ka bes. Amaneti pra vëllëzër, është kryerja e obligimeve, e përgjegjësive të cilat të besohen ty, në çfarë do drejtimi qoftë në jetën tënde, e nuk do të thot asnjëherë amanet, siç është kuptuar te disa njerëz, kur dikush ta beson një pasuri, e ta lën për një kohë në përgjegjësi, e pastaj me ja kthyer atij në atë gjë atë sen, mja kthy amanetin e ti dhe kaq, kjo nuk është mjaft, dhe nuk e përfshin definicionin e amanetit, por amaneti është në jetën e njeriu të krejt, dhe futet në të gjitha veprat, dhe sjelljet e tina, dhe imanin dhe bindjen e tina. Amanet ka njeriu në farzët e Allahu te bareke ve teala, amanet e kemi namazin vëllëzër musliman, se si e kryejmë atë namaz, a kryejmë me kohë dhe në formën e duhur dhe ashtu si kërkohet nga ne. Amanet e kemi zeqatin, a e japëm pasurin e duhur, apo e japëm një pjesë zeqat e një pjesë tjetër e fshehum. Amanet e kemi agjërimin, se si agjërojmë. Amanet e kemi edhe haxhin, se si e kryejmë atë haxh, atë obligim dhe farës të Allahut. Amanet e kemi edhe respektimin e prindërve, amanet e kemi edhe respektimin e këshis dhe farës e të tjera dhe të shumta, të cilat Allahu i madhruar na i ka besuar neve muslimonve dhe na i kalan ato amanete, të cilat i kem për obligim me qëse cilin emanet nga ato amanete në vend. Amanete i kemi dhe gjymtyrët e tona të trupit ton, të cilat na i ka besuar Allahu i madhruar dhe na i ka lanë neve në dispozicion dhe në shfrytëzim, për atë arsye kemi për obligim që këto gjymtyrë si emanetën nga i madhi Allah të përdorum dhe të shfrytëzojmë në atë rrugë dhe në atë mënyrë të cilën është i kënaqur me to Allahu jon dhe krijuesi jon dhe i këtyre gjymtyrve. Kështu që syrin e kemi amanet nga i madhi Allah dhe duhet ta largojmë nga haramet, veshin e kemi amanet dhe nuk duhet të ndëgjojmë haram dhe gjëra të cilat janë të ndaluara, gojen e kemi amanet dhe nuk guxojmë të folim me të atë çka e hidhron Allahun, duart i kemi emanet dhe nuk guxojmë të prekim me to apo të marrim haram, kamt i kemi amanet, nuk guxojmë me to të shkelim haram dhe kështu me radh. Amanetet janë të shumta, amanetet në punë, ai cili e punon një punë me ia dhën hakun asaj pune të cilën ja ka besuar dikush, për këtë arsye ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, inna Allah yuhibbu ahadakum idha amila amilan an yutqina Allahu yamdhur, edo atë njeri i cili kur e bën një punë, kur e kryen një punë, me ia dhën hakin asaj pune që e punon, puntori me bo punën i mirë, po edhe studenti dhe nxënësi me ia dhën hakin shkollës dhe studimeve të cilat ja ka mësuar dhe janë besuar atina dhe kështu me radhë. Amanet në shitblerje vëllëzër musliman, muslimania numëron tregtin apo shitblerjen me të cilën merret dhe punon. Amanet të cilën duhet ta kryej me përgjithësi, kështu që ai nuk mashtron, ai nuk tradhton, ai nuk gënjen dhe kështu me radh, por është i sinqert në shitblerjen e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam
ka kaluar pran një shitësi të një bereqeti, të një mali dhe ka futur dorën thellë në atë anë në të cilën ishte ai mal dhe e preki malin e laktë në fund, ndërsa për mi si për ishte i terur, pejgamberi alejhi selam po i drejtohet pranarë të ati malit dhe po i thot qka është kjo, qka është kjo, tha ja Resulullah, karashi dhe ma ka lagë malin, e pejgamberi alejhi selam i aktheu, pse nuk e ke qit, pse nuk e ke vendosur malin e lakt për mbi sipër e me pa njerëzit, por e kem shefur atë poshtë, pastaj tha alejhi salatu wassalam, men gashëna felej se minna, a i cili na mashtron neve nuk është prej nesh. A i cili na mashtron neve nuk është prej nesh. Tregtia është amanet, përgjithësi para të madhit Allah te bareke o te ala, dhe nesër keme dhën llogari para Zotit, me ate ju shqen fëmijët e tu dhe veten, dhe ke përgjithësi para Allahut, mallin në keq me mshef, e të mirët me qitë sipër, e ke tradhtuar emanetin, i ke rajt musliman, i ke mashtruar musliman, por Allahun e madhruar, të cilit nuk im shefet e mshefta, për të krejt është dukshme, ati nasun jam shef, ate nuk mune mashtron, ate nuk mune gënjen. Amanet dhe përgjegjësi vëllëzër musliman, është përgjegjësia e cila i besohet, ndon një njeriu, si kurse pushteti, apo ndon një vend punën në punësia që ndon punës, apo ndon një vend tjetër, se cili njeri e ka përgjegjësin e asaj që i është besuar dhe e ka emanet në qafën e ti, atë përgjithësi të cilën e ka marrë më sipër, qoftë kryetar shteti, qoftë arsimtar profesor, qoftë imam hoxh, dhe çka do qoftë i cili e ka marrë më sipër atë përgjithësi, edhe kryetari familjes, gjithsesi zoti i shtëpisë, se cili ka përgjithësinë e vet dhe është emanet gji për atë që i është besuar, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, kullukum rajin ve kullukum mes'ulun anë rajjetihi, se cili prejush është përgjec për diçka që është besuar ati, dhe i do të përgjigjet është emanet, e ka emanet për atë emanet që është besuar atina. Pastaj ka thonë alejhi salatu wassalam, fel emiru rajin ve mes'ulun anë rajjetihi, kryetari shtetit dhe përgjeci popullit është përgjec për atë popull dhe të të përgjigjet për ta. Pastaj njeriu është përgjec në familjen e ti dhe të të përgjigjet për te. Gruja është përgjecë për shtëpin e burrit dhe do të përgjigjet për te. Dhe kështu më radhë, se cili njeri e ka emanet, atë qka i është besuar, e let ka kujdes se si po e kryn emanetin e vetë. Prej domethënieve dhe kuptimeve të amanetit vëllëzër musliman, është njeri që njeriu gjdo send me qitë në vendin e vetë të duhur, ku e ka vendin dhe ku e meriton dhe i përshtatet atina, kështu që nuk jep ndo një pozit, nuk jep ndo një vend ati njeriu i cili nuk e meriton apo nuk është i aftë me krye atë përgjegjësi. Nuk guxon që dikujna t'jep ndonjë një përgjegjësi apo ndonjë një vend ku ai është i paaft apo nuk ka mundësi për ta kryer atë përgjegjësi në mënyrën më të përkryer dhe më të mundshme. Ebu Dharri radiallahu anhu, shoki pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe i dashuri pejgamberit alayhi salam, thot ja Resulullah, e la të sta'miluni, a nuk po me pëndon një përgjëtësi, a nuk po ma besën do një amanet, a nuk po me pëndon një vilajet, ka kërkuar e budherri që pejgamberi alejhi selam me bo ate
guvernator, me buate emir, me buate prinz udhëhec të ndonjë krahine, apo province, apo vilajeti prej vilajeteve të muslimanve, pejgamberi alejhi salatu vesselam, me gjithë dashurinë e madhe dhe respektin e madh që e kishte ndaj Ebu Dherrit, i tha ja Ebu Dherr, innaka rajulun dhaif wa innaha amana, ti je njeri dop e ajo është amanet, përgjithësia të cilën po e kërkon ti është amanet, innaha amana wa yawma al-qiyamati khizyun wa nadama, ajo është amanet, është përgjegjësi në këtë dynja, ndërsa në ditën e kiametit khizyun wa nadama është nënçmim dhe është pendim, illa men akhadhaha bi haqqiha wa adda alladhi alay, për pas ai cili e merr atë përgjegjësi me hakun e saj dhe e kryen atë në formën më të mirë. Përgjegjësia është amanet në këtë dynja, ndërsa në ditën e kiametit nën çmim dhe pendim, sa njeriu krenohet në këtë dynja me amanete, me përgjegjësi të cilat janë besuar, me pozita të larta të cilat u janë dhënë atyre, krenohen me to në dynja, por sa prej tyre do të nënçmohen ditën në kiametit. Sa prej njerëzve të cilat kanë përgjegjësi në këtë dynja, gëzohen dhe nin vetën të lumtur për atë që është besuar, por sa prej tyre do të pëndohen ditën e kiametit, nën qmim dhe pëndim, illa men e khadheha bi haqqiha, për pas ati që e mërë me haq, e mërë atë përgjithsi dhe atë amanet, ashtu që shmeritën të miret, dhe ja jep hakun asaj përgjithsie e cila i është besuar. Povlë zërë muslimon, nëse kja është për Ebu Dherrin, atë shokt pejgamberit, atë sahabit të ndërshum, atëherë ku jemi ne dhe sa jemi të aftë për me kryer një përgjegjësi të tillë, për atë arsye përgjegjësit e mëdha nuk guxon me i marrë ai njeri i cili nuk është i aftë me i kry, nuk ka fuqi dhe aftësi dhe mundësi me i qu ato emanetën në vend, dhe së i til e ka obligim a i njeri i cili apo të cilit jështë besuar në do një dëtyr që ta zgjedh në vend të duhur atë person i cili meriton dhe ka aftësi për atë dëtyr për të cilin do në me zgjedh, e nuk guxon në asë një mënyrë ta zgjedh do një njeri si mbas epsheve të ti, si mbas jaranis dhe miqësis dhe shëqëris dhe interesit të dunjas, por si mbas aftësive të ti, të cilat i ka dhe i posedon dhe ka mundësi me kryat për gjegjësi. Për ndryshe e ka tradhtuar atë emanet dhe atë për gjegjësi e cila është besuar atina, nëse i zgjedhë njerëzit që janë nënte, që janë të pa aftë dhe nuk kanë mundësi me i kry detyrat, i zgjedh me rëshfet, i zgjedh me interes të dynjas, i zgjedh për jarani dhe dashamirësi. Ka thonë pejgamberi alejhi salatu vesselam në lidhje me këtë, men istamela rajulan ala isabatin wa fihi man huwa arda lillahi minhu faqad khana Allah war rasul wal mu'minin, a i cilja besën do një shëqërije, a i cilja besën dikujt një njeri, pra jep një emanet dhe një përgjithsi, ndërsa ka njërës tjerë të cilët e meritojnë më shumë se aji, ka njërës tjerë të cilët janë më të aftë, ka njërës tjerë të cilët janë më të dishëm, ka njërës tjerë të cilët e kryejnë atë emanet, atë përgjithsi ma me besnikri dhe sinceritet,
por nuk ja u besën atyre, por ja u besën të tjerve të cilët janë nën ta, jo se janë të aftë, por për interesat të dynjas, personi I til e ka tradhtuar Allahun, e ka tradhtuar pejgamberin alayhi salam dhe I ka tradhtuar muslimant. Amaneti pra qenë ka përgjegjësi e madhe dhe rand dhe si I til duhet ketë parasysh muslimani I cili e zë një pozit apo ja kanë besuar shëqëria ti se pozitat e ti nënte kujt I ajep dhe kujt I abeson për ndryshe numrohet tradhtar e ka tradhtuar Allahun e ka tradhtuar pejgamberin dhe I ka tradhtuar muslimant dhe si I til nuk e ka quar emanetin e vet në vend dhe për te ka thon pejgamberi alayhi salam Ma min emirin jeli umore lë muslimin e thumë me lejtë, jelejtë të hidu lehum, au janë sahu lehum, illa lem jedhull me ahumul gjennete. Nuk kanë njeri I cili e mërë misi për apo për gjëgjësi një grupë të muslimonve, bëhet udhëhec I tyre, e pastaj nuk ponon për interesin e tyre, dhe për të mirat e tyre, e që Allahu I madhruar nuk ka me da atë prej atyre, pra nuk ka me futur atë zbashku me ata në gjenet. Nuk ka me futur atë zbashku me ata në gjenet, me atë popull në gjenet, sepse nuk ka punuar për të miren e tyre, nuk ka punuar për interesin e tyre, e ka tradhtuar emanetin. Vëllezër musliman, një shoqëri apo një popull I cili nuk ka amanet në atë popull përhapet rëshfeti, përhapet korrupsioni, në atë popull anashkalohen kuadrat, në atë popull u mohohet të aftëve dhe atyre të cilët meritojnë të arrijnë vendin e duhur dhe si e till shoqëria ngel mrapa dhe si e till pasojnë frytet negative në atë shëqri deri të shkatrimi I saj. Dhe kur I flasëm këtu fjalë, natyrisht edhe pa pikë dyshimi, e gjejmë një realitet të tillë edhe në shëqrin tonë. Edhe në shëqrin tonë, dhe se rezultati kësaj prapa mbeturie, të cilën kemi mbetur ne, dhe jemi duke ngelur në te, dhe asë një hap para thuaj se nuk pëmundemi me qit, nuk ka pik dyshimi, se se shkak I sa I fort, është mëskryrje e maneteve si duhet. Ngritja tyreve që nuk meritojnë, dhe shkelja tyre që meritojnë. Këte gjejmë edhe nga ana fetare, nga ana politike, nga ana ekonomike, nga ana sociale, nga ana e arsimit, nga ana shëndetësis dhe drejtime tjera të jetës tonë të përditshme për atë arsye, jemi ku jemi dhe e kemi që gjendje ashtu qysh e kemi. Shkelje e maneteve, mëskryrje e tyreve me përgjithsi, është shenjë prej shenjave të kiametit, që ne jemi duke parë me sytë tonë, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wa salam, idha dhiat il emanet u fën të dhërisa, kur të humbë amaneti, kur të shkelet amaneti prit të kiametin, I kanë thonë ja Resulullah, e që shka mundësi me humbë amaneti, ka thonë alayhi salam, idha usnid el emru ila gajri ehlihi fën të dhërisa, kur ti ipet për gjithësia, kur ti ipet për gjithësia, apo pozita ati që nuk meriton, prit të kiametin, pra prej shenjave të kiametit, që ne jemi duke e parë nësët. Prej dëmëthanjeve të emanetëve vëllëzër në muslimon,
është që njeriu detyrën e tij që e ka dhe është besuar ta kryej me përgjithësi të plot e mos mundohet pasurohet në krah të shoqërisë duke shfrytzuar rrugë të ndryshme edhe të shumta të cilat i ka në dispozicion e pastaj të arsitohet para shoqërisë në mënyra të ndryshme të cilat janë të babaza dhe të paventa. Emanet, emanet me krye detyren të cilën është besuar, me pajtu me atë që ta ka caktuar shëqëria me atë pag, mës me marrë më shumë në mënyrë jo legjitime, e që ne në kohën e sotit e quajmë korrupcion, ku jemi duke vuajtur prej saj pasoja të mëdha dhe fatale. Shëqëri e korruptuar, po shtet i korruptuar, dhe thuj dhe mës ngora popull dhe shëqëri dhe njerës të korruptuar, fjalë të randa dhe rëdhqef se për trupin e besimtarit, për në musliman, i cili mësillartit duhet të jetë nga çdo dukuri negative, edhe nga kjo dukuri, nuk ka vend korrupcionin në shoqërinë islame, sepse është haram. Prej harameve të mëdha, e pejgamberi Allahu Azza wa Jall ka thënë, në lidhje me atë njeri i cili merr nga prona shoqërore, që është besuar ati pa hak dhe pa merit, pra korruptohet, ka thënë men istamelnahu minkum ala amelin, فَكَتَمَنَا مَخِيطًا فَمَا فَوْقَهُ كَانَ غَلُولًا يَأْتِي بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Ati të cilit ja besojmë një përgjegjësi, e pas taj nëmëshef aj neve një gjelpan, e ma shumë, e aj nëmëshef neve një gjelpër, një gjelpan që kep e ma shumë, aja është vjedhje dhe keq përdorim dhe me të do të vjen ditën në kiametit. Dhe në rivajet transmitim tjetër ka thonë, krej qka ka marrë njeriu në këtë dynja në mënyrë jo legjitime, ka për të ardhur në ditën e kiametit, nëse ka marrë ndo një lopë, ka me bartë në supet e veta atë, nëse ka marrë ndo një deve, ka me bartë në supet e veta në ditën e kiametit, dhe kështu më radhë, qëfar do pasurije që merë në mënyrë jo legjitime dhe keq përdorë detyren, ka për që ngarkuar ajo në ditën e kiametit mbi supet e ti. Vëllezër musliman, muslimant janë popull që e qojnë emanetin në vend, janë shëqëri e besuar, shëqëri që atyre u besojnë të tjertë, shëqëri besnike e sinqertë dhe devotshme, shëqëri e cila i lufton dukurit negative në shëqëri, qoftë edhe nga familje e ti dhe më të afërit, dhe më të dashurit e deri të ata më të lartit. Punonit të ndëruar vëllëzër, për të spastruar shëqërin ton, për ndryshet do të ngelim këtu ku jem, dhe do të shqyqojmë të tjerë duke hecër para, që shqyqojmë yjet një qilë, apo planetet lartë, dhe mosu që ditë një pse të tjerë, ecin para, sepse prej shkaqeve të forta, që të tjerë kanë hecër para, është amaneti dhe përgjithësia, që ata qoj një vend, ani pse nuk janë musliman, por emanetin shumëher e kanë më të mirë dhe më të sinqert se sa ne musliman, për atë arsye Allahu u jep atyre e nuk jep muslimanëve, sepse musliman mund të rajnë vetë vetën e tyre dhe njëri tjetrin, por Allahu nuk munden. Bini istikfar për vetë vetën e juaj dhe për musliman, për krejt musliman, dhe lutna Allahun me na drejtuar, e me na udhëzuar, e me na shpëtuar,
lutna Allahun me drejtu kit pushtet dhe kit popull dhe këta udhëheca dhe çdo njeri lutna Allahun me na vejisu Allahu azza wa jall e mu kthyen rrugën e Allahut në të cilën është shpëtimi në të cilën është lumturia në të cilën është përparimi civilizimi dhe çdo e mirë tjetër në këtë dynja edhe padyshim të mirat e shumta në botën tjetër استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم ولأجله زحف الجنود ولأجله زحف الجنود يمضون في عزم أكيد يمضون في عزم أكيد أرواحهم ترجو الخلود ونشيدهم سحقا يهود أرواحهم ترجو الخلود ونشيدهم سحقا يهود ونشيدهم عاد الأسود ونشيدهم عاد الأسود نبغي انتصارا أو نبيد نبغي انتصارا أو نبيد نبغي الشهادة والصعود كي ينصر الحق السعيد نبغي الشهادة والصعود كي ينصر الحق السعيد الله أكبر Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fawqa kaydil mu'tadin.